A di që o treni bulgar? Jo. Okej, që o treni bulgar? Që kjo flet votim, i zbrast, okej? Edhe tash e marrë që të flet votim zbrast, ti sho erës, të shku në vend votim, jashtë vend votimit, unë e ty të epi, unë e mushi që të flet votim, jashtë, edhe e bëj e shtypi kështu vetë vendosje, e shkryj vetë vendosje. Edhe të epi që të flet votim, edhe thëmë mere që to, ti me qatë flet votim të shtypën, të nënshkrum, të mbushën, edhe të vullosën, e marrë në gjepë. Edhe kur shkon aty mrena, e bën atë procesin që halos më pas ka hikje e gishtit, e bën procesin, let njoftimin e ep krejt, edhe ata të epin një flet votim të ri. Tash, ti e ki flet votimin e ri, pa mbusht, edhe flet votimin e mbusht. Që e ki në gjep. Po, që kjo është i mbushti, për shamë që kjo me shkron janë ta, edhe që kjo i pa mbushti. Okej? Që të pa mbushtin, ti e merë edhe është në gjep. Jo, qështu ndodhin vjetës, a ka ndodhin Mitrovit, që të pa mbushtin është në gjep, masi që të hinë aty mrapa, këto të mbushtin, se ki prejke, se ideja është që ati personi që të ka jep jashtë flet votimin e mësht, ti dush me jakëthyt zbrast. O kupton? Se kjo i bjen një farmyre që e vërteton që ki votu për qatë partit. Më thonë, a i sigurohet që ka votu për qatë partit që a i person. Që edhe pse, teorikisht, a i mundet edhe me prish votën, me ja bo dhe një vit tjetër, edhe me ja prish votën. Edhe tash, që të flet votimin e mush që ma ka jep këj personi jashtë, e shti në flet votim. Zët. Hini që e votova, slak, edhe shkaj. Dhe më thonë, që kjo që e kom në gjep, është i zbrasti, edhe që të zbrastin, prap ja kthej personit që ma ka jep jashtë. Tash ky personi jashtë e mush edhe që të zbrastin prap, e mush e ja jep personi të ri. E ai personi i ri hin mrena, edhe e bën të njëjtin proces. Do me thonë, e merr një flet votim zbrast, e fut në gjep, flet votimin e mbush që ja ka jep dikush jashtë, e shtin aty. E qet flet votimin e zbrast, prap zbrastin i jep personit, a e jep të mushtin, pa e mush e jep dikuj tjetër, të një prap e ka për detyrë me nxirr një flet votim të zbrasti jashtë. Të më thënë, qështu funksionan? Nështa, diçka është e mundur edhe për me fitu pozita dhe për me i fitu votat, për me arrit në rezultate që dëshirojnë, unë besoj që jenë gjendje me bo partit politike të gjitha, qka dë dhe gjithë shka, po se di, treni bulgar po më doket pak e pa mundur se të gjysh ka okej, mbrapa kabinës nuk të shë kërkush të qka jetu bote, apo kuptojnë? Po dyqysh pak që ato lëvizjet, me i marë, me i vendos në gjep, me u palos letra, me bu pak ma të vogël, dyqysh janë pak dhe procedura që... Qysh bre? Ti aty për mas edhe del aty së të këshyrë kur kushti... Kjo është flet e votimit. Që të më bo qështu, Apo, për me u vendos në gjep, ose në qanë, ose që shtu, që e më njep, që e vendosi, që shi kena vendos fletoret në shkollë të mesme. Po, da, mo... Po shumë thjesht, mërës me vendos, që vendoset, që po bën zhurmë, që shtu. Bën zhurmë, po më nënë që ata po këshyrin, bo një zhurmë, po njët një letër, po thot, njët letra se jem të e palu. Se di, kjo ka ndodhë... Më doke që është pak ma mundësi e vogël. Kjo ka ndodhë në vitin 2009 në Bulgari, për që ata që treni bulgar, se është si trend, dhe më dhënë lidhen njerës. Jep njoni, vjen tjetëri, e merë tjetëri, edhe dhe më thonë, treni bulgar ka ndodhë në gjatë zgjedhjeve evropiane parlamentare në vitin 2009 në Bulgari, ku vlerësimet, ku vlerësohet se 200.000 dhe 350.000 vota jënë shit ose bon këtë mënyrë. Të pëthën, kjo është edhe mënyrë që... Në që për veti friksona isha friksu tepër shumë, jashtë normalës shumë, a di më doket e pa mundë. Kjo është mënyrë shumë e mirë edhe që është me fitu njërës pare për votës, se ti mundesh nëse jep, dhe më thonë, një flet votim të mbushën. Po, ha? Mësim sa për keq përdere. Mësoj për psas, po din ata në për parti që po funksionon treni bulgar. E di që shpesh përmendet që kjo treni bulgar e veç deshta me spjegu që funksionon. Dhe më thonë, zakonisht, kur ta jep një flet votim të mbushën, edhe ti e kthem flet votimin e zbrast, ma kthem ti i merë do pare. Apo kuptan?